Vendi 2 në grupin e Islanda, ku morën pjesë edhe kuqezindet e Bjazi, do të përballen me Kroacinë në takimet play-off në betejën e fundit për një bilet për finalet e Kupës së Botës Brazil 2014. Shorti i hedhur nga FIFA vendosi përball njëra tjetrës 8 skuadrat e pozicionuara në vendet e dyta në grupet respektive, ndërsa mbeti jashtë Danimarka e grupit B me më pak pikë. Për të arritur kualifikimin e 10 në histori kampione e botës në vitin 98 Franca i duhet kaloj pikërisht kombëtaren që eliminoi për finalet e Europiane 2012 Ukrainën. Në takimet e tjera, Portugalia sfidon Suedin, ndërsa Greqia përballet me Rumaninë. Takimet e para do të luhen në 15 nëntor, ndërsa ato të kthimit 4 ditë më pas. Katër ekipet që do të kalojnë edhe fazën e play-offit do t'i bashkohen 9 fituesve të grupeve europiane: Belgjik, Itali, Gjermani, Holland, Zvicër, Rusi, Bosnjë-Hercegovinë, Angli dhe Spanjë. Në finalet e botërorit Brazil 2014, që do të luhet nga 12 qershori deri në 13 korrik të vitit të ardhshëm. Ndërkohë, nga takimet e tjera të play-offit që do të zhvillohen në 13 dhe 20 nëntor, Jordania do të përballet me Uruguayn, ndërsa Meksika sfidon Zelandën e Re.